Është një tjetër metodë diagnostikuese, është edhe Holter EKG, të cilën praktikohet tek shumë pacientë që kanë telashe pak më të mëdha, po. Meritën. Pra, ajo që e përmenda në fillim është EKG-ja. EKG-ja është një metodë e cila e vlerëson më shumë të ritmin, po edhe probleme tjera. Mirë po e vlerëson ritmin në momentet të caktuara, në atë milisekondë, aty që atë gjithë shërgullimi ritmit të regjistrohet në EKG. Mirë po, çka të bëjmë me ata pacientë të cilat kanë shërgullimet ritmit, po nuk kanë shërgullimet të ritmit afat gjatë, kanë shërgullimet të shkurt të ritmit, me sekonda, me milisekonda, me orë ndoshta, por gjatë asaj kohë nuk mundën të me realizoni EKG, sepse EKG-ja është larg peshë të vendit ku ata jetojnë. Për këtë arsye ekzistojnë edhe metoda të tjera, që është Holter EKG, që është 24, 48, 72 orë, ka edhe deni një javë. Pastaj ekzistojnë edhe të tjera loop recorder që thirrë që vendoset në lëkurë, janë pak më invazive në kursor kjo, dhe ajo vendoset më gjithkohon. Gjatë kësaj, çka vlerësojmë këta? Kjo realisht është EKG, sikur çdo EKG tjetër, vetëm që është e vlerëson ritmin gjatë gjithkohës sa është monitoruar. Dhe mbrenda kësaj kohe ne mund të vrejmë shumë çrregullime të ritmit, të cilat nuk i kena diktuar në EKG-n që e kemi pas aty për aty. Pra çrregullimit të ritmit në fund të fibrilacionit atrial paroksistik, i cili është një ndër shkaktarët kryesor të sulmit në kokë. Pra shumica pacientëve të cilët psojnë insult cerebrovaskular, pra sulm kokë, janë për shkak të çrregullimit të ritmit dhe këto çrregullime të ritmit nëse nuk janë ta afatgjate, po janë vetëm paroksistike, pra për momentin, ato mund të vlerësojmë me një Holter, të merren terapia adekuate dhe ta pështojmë pacientin për një smundje shumë të rëndë, që të rësulmi. Ose, ata pacientet të cilat kanë sinkopa ose humbje momentale të vedijes. Te këta pacientet, ka njëherë EKG-ja normale, nuk flet për asnjë çrregullim, mirë po, kur e bëjmë një EKG me të zgjatën, si që është Holteri, ne vrejmë që ka pauza me të gjata. Në qofë se këto pauza janë signifikante në kardiopauzat, atëherë ekziston trajtimi, ekziston pacemaker, një metodë trajtimi të tyre që realisht është jetë shpëtuese në këtë rast për pacientin. A është intervenim i vështirë? Pacemaker është një intervenim invaziv që bëhet patjetër në kushte hospitalore, që ka një rrezikshmëri, por është metoda më e mirë e trajtimit të pauzë, kardiopauzave dhe bradikardive për tranat e rralla të zemrës dhe me të pacienti jeton pa problem sa ta ka hymën që thonë, por nuk është që mund me shaktu, dhe më thonë, invaliditet për pacientë. A jetë të normal, si kërë një pacient tjetër pa pacemaker. Po, me që e përmendit që është 24 orësh, 28 dhe 72, kjo vendoset në basë të gjendjes të pacientet, apo fillimisht kërkohet 24 orë dhe pastaj nga gjendje që keni si pas qyrim të 24 orëshit, kërkohet edhe tutja, apo jo? Këthejmë prapë të anamneza, prapë shka rëndësi shumë anamneza. Në qofë se pacienti ka ankesa çdo ditë, atër gjasa që neve të vlerësojmë shumë mirë mëndë 24 orëve, është shumë e lehtë. Në qofë se ankesat e pacientit janë të rralla, atër është fatë, si thuash që neve të gjejmë ato shërgullime të ritmin në mëndë 24 orëve. Për këtë arsye, në qofë se mëndë 24 orëve, ne nuk kemi gjithë asnjë çrregullim të ritmit e pacienti ka ankesa, pastaj duhet që të gjejmë metoda të tjera që të marrim këtë çrregullim të ritmit ta monitorojmë pak më gjatë. Okej, një metodë tjetër është ergometria ose stres testi, që dhe po ashtu kërkohet tek shumë pacientë. Çfarë na tregon kjo? Kjo është një metodë për smundje të veçanta, të them drejtën, nuk është një rutinë që bëhet të çdo pacient, mund të bëhet në kuadër të check-up-it kardiologjik, shpeshherë ka kompani të ndryshme të fabrika të ndryshme situar të cilët dojnë me bërë një kontrol të regull të pacienta, ose sidomos ata pacientat të cilët kanë efort gjatë jetës e tyre, si që në sportistat, ose të tjere që meren me aktivitet fizik. Ergometria është një metod e cila e vlerëson zemrën në aktivitet, në ngarkes, në efort. Pra, qëllimi i ergometris është që pacientit të futët në një biciklet ose treadmill, që janë dy metodat të cilat janë mëshirë, ose në formë biciklet ose në formë lati shëritit, të ngarkohet fizikisht, duke u ngarku fizikisht ati i rritet tensioni, i rritet tranet e zemrës, dhe në këtë ras, duke rritur tensioni dhe tranet e zemrës, ne e vlerësojmë në qovë se një pacient gjatë jetës e ti ka këto aktivitete, si do të reagon zemra. Ka të shërbëllimet të ritmit, apo ndryshimet tjera, të cila flasin zakonisht për smundit isimike të zemrës, zakonisht për smundit të damarve të zemrës për arterive koronare. Në qofë se ergometria është keq, atërna gjasa që ai pacient të ketë probleme me arterive koronare në të mëdhaja, dhe për këtë arsye bëhen egzaminime sakta, si që është koronografia.
Tash, dikush mund të vetë pse s'bëhet kronografia dhe se s'bëhet pacient, sepse është metodë invazive dhe ka komplikime, dhe në qofë se nuk e shojnë të nevojshme, nuk mund të futim në pacient, mja reziku jetën i pacientit që nuk ka nevoj për të. Për këtë arsye, ergometria është një metodë që është, nuk është 100% sakt, mirë po saksia saj, dhe më thonë, rritët, duke pas parasysh edhe faktor tjerë, si që është, dhe më thonë, anamneza, kur ne fshojmë faktor të riskut, ose ankizit e pacientit, dhe ndryshimit të cilat e i ka pas në gjatë ergometris, pas ta e kemi një besueshmëri që ai pacient, dhe më thonë, bazë të rezultate finale, të kërkohet ose jo ekzaminimet invazive. Thëm drejten, ekziston një numër i pacientëve, përqindja nuk është e vogël, diku 20-30% pacientëve të cilët kanë ergometri negative, pra normale, kanë probleme me artire koronare, dhe gjithashtu parafërsisht përqindje njëjtë, ata të cilët kanë ergometri pozitive ose keq, prapse prap kur të bëhet koronografia del normale. Për këtë metodave që i përmende, janë të leta dhe shumë të thjeshta dhe mund të realizohen pa ndonjë komplikim tek pacientët. Realisht, ambulantor që i thojmë neve, pa nevojë për kushte hospitalore për to. Përveç koronografisë, e cila... Tash të ipto, këto që i përmende, mund të ishin ambulantor, kurse koronografia dhe elektrofiziologia janë pa tjetër në kushte hospitalore.